Për të qëndruar pak tek kjo çështja e përdorimit të të fëmijëve, ne diskutojmë shpesh herë në fakt për një rritje të kriminalitetit në rastet, sidomos në radhët e të rinjve. Kemi qenë së bashku për të folur për të tilla çështje. Duaj që të prekim fillimisht aspektin ligjor. Në fakt Sokoli e tha pak më herët që mund të jetë një përdorim edhe për shkak se dënohen më pak, procedohen më lehtë etj. Por nga ana tjetër edhe për një lloj ndikimi që ka në shoqëri. Pra njëri që kryen një akt të tillë, a është potencial për t'i kryer më pas këto akte edhe në shkollë, në shtëpi, në shoqëri dhe kudo? Shiko, edhe mundet, më thënë, është pak, duhet pak me kujdes, jo se përjashtohet mundësia, pa diskutim, një fëmijë që në të rësi ose një adoleshent që ka sjellje antisociale, pa diskutim që rrezikon gjithmonë që nga sjellja antisociale të kalojë në sjelljen kriminale. Dhe tendenca e shumë organizatave dhe institucioneve që merren me drejtësinë për të mitur, pa diskutim është që sjellja antisociale ta mbajnë në kontroll në mënyrë që atë mos bëhet sjellje kriminale. Kur ka protesta, fatkeqësisht, nuk duhet të harrojmë që ka teori të tëra për sa i përket asaj që konsiderohet ndikimi turmës. Dhe të gjitha ato vërtetojnë që shpesh nuk ka rëndësi, pra nuk merr më rëndësi mosha, formimi, sa shkollë të lartë, a ke doktoraturë apo nuk ke doktoraturë, është shpesh ajo sjellja e masës, pra e turmës, e cila përcakton edhe qëndrimin tonë. Dhe jam bërë eksperimente sociale pa fund për të treguar që edhe njerëz të edukuar, njerëz që janë në kontroll, njerëz që mund të protestojnë por që nuk janë të dhunshëm, kur vendosen një situatë të caktuar ose në një grup të caktuar, sillen po njësoj siç sillet grupi. Pra, sjellja e fëmijëve, rastin konkret të këtyre adoleshentëve, është një sjellje që bëhet në kuadrë të një grupit të caktuar që po proteston dhunshëm. Pra, është duke shkaktuar trazira, është duke shkaktuar dëme, është duke shkaktuar, le themi, dëmtim të pronës, qoftë shtetërori, qoftë edhe asaj private. Dhe në këtë aspekt, thash, unë nuk e shikoj shqetësimin tek sjellja e fëmijëve në vetvete, sepse kuptoj që ata janë të ndikuar nga i gjithë çfarë po bën grupi, dhe kuptohet që në qoftë se unë si rritur, logjika ime, eksperienca ime emocionale më vendos në kontroll, më mban në kontroll në momentet e caktuara, dhe fëmijët, dhe adoleshentët, kjo i gjithmonë është e mundur, sepse janë ende persona duke u formuar, pra nuk janë të formuar siç mund të them unë që ne kemi të rritur, pra që shiko. Që unë se bëj këtë veprim në fund të ditës. Si rritur, shiko, unë mund të shkoj mbasi edhe shkurë edhe unë në proteste si është efekti turmës, po je pak më rezistent ndoshta. Por shkoj të vras apo të rrah dikë apo të marr një bombë molotov që ai një punonjës i policisë, një gazetari që mund të shkaktojë humbjen e jetës. Do thënë disa limite në eksperiencat tona emocionale pa diskutim na frenojnë në këtë drejtim. Por mos harro edhe një gjë tjetër dhe i shikoj edhe protestat në botë, kudo ku ka protesta, ka dhe dhunë. Kuptohet që tendenca thirrja që ne i bëjmë të gjithë qytetarëve që protestojnë është që mos shkojnë tek dhuna, pse? Sepse ka të dëmtuar nga gjitha palët. Jam dëmtuar dje mos gaboj 10 punonjës policie. Dhe jam i sigurt siç ka pasur 10 punonjës policie mund të ketë pasur edhe 10 apo 20 qytetarë të thjeshtë janë dëmtuar. Ka patur fëmijë të vegjël fare që unë uroj që asnjë nga ata të mos jetë dëmtuar, pavarësisht se pjesëmarrja është totalisht alogjike që ata fëmijë jenë aty. Ajo që unë mendoj që është roli jonë si qoftë shoqëri civile, qoftë i medias, është që partive tona politike, që janë tonat, PD-ja apo S-ja, pra nuk ka rëndësi si votojnë. Ne votojmë për ta, ata marrin pushtetin, na qeverisin, kushdo që tjetë, kanë përgjegjësi ndaj fëmijëve dhe unë këtu dua t'ju bëj thirrje. Pra, partit në fund të ditës duhet jenë kujdeshme që të bëjnë thirje prindërve ne si shoqëri. Në qoftë është i protest që nuk parashikohet këtë as një rast, le themi as edhe 10 bombash molotovas, fishek zjare,
nuk ka pse mos ketë fëmijë, është drejta edhe fëmijëve të protestojnë, por në qoftë se kanë informacione edhe këto dihen tashmë, që mund të ketë edhe shashkash apo molotov, dhunë etj etj, atëherë ti bëjnë thirrje të gjithë qytetarëve, mos sillni fëmijën, mos merrni fëmijën, sepse nuk është PD-ja që ka bërë thirrje të hapur dije le të themi, dhe ka thënë që sillni fëmijët. Ata fëmijë e kanë nga një prind, të paktën një prind. Kështu që në këtë kuadër, përgjegjësia mbi të gjitha bie mbi prindin. Dhe pa diskutim pasaj edhe për ne si shoqëri, për parti politike, po ne duhet të gjejmë një dialog të gjithë së bashku, që fëmijët të mos ekspozohen aty ku ka dhunë ose ku ka mjedise që nuk janë përshtatshme për fëmijët. Dhe unë them, kjo gjë duhet bërë. E kuptova.